Përshëndetje, mirë se u gjej. Kënaqësi që jemi së bashku sot për të trajtuar një temë, më saktë një histori e cila vjen në programin tonë, është një histori e shumë përfolur prej shumë vitesh në mediat shqiptare. Historia e një vajze e cila në moshën 6 vjeçare është zhdukur. Historia e Bleona Matës. Është folur për të, është një histori e bërë shumë publike, pra thash edhe një herë, mediat kanë raportuar vazhdimisht gjithçka në detaje, ndoshta edhe vetë hetimin që është bërë për të, por gjithsesi gjatë këtyre viteve kërkimet kanë rezultuar pa sukses. Asnjë lajm prej saj. Ajo që erdhi vetëm së fundi, vetëm para pak ditësh, është pikërisht një risi në zhvillimin e kësaj ngjarje. Pikërisht qendra kombëtare e fëmijëve të humbur në Shqipëri, në bashkëpunim me qendrën globale të fëmijëve të humbur dhe me shërbimin Alo 116 kanë bërë të mundur realizimin e identikitit të Bleona Matës. Dhe identikiti na e tregon se si mund tjetë pamja e saj sot. Dhe lajmi tjetër rëndësishëm i cili u nda këto ditë ishte që pikërisht policia britanike në bashkëpunim me rrjetin mediatik BBC kanë marrë përsipër të zhvillojnë kërkimet e tyre në Angli, sepse mendohet që një pistë e fortë është edhe Anglia, pra mendohet që Bleona Mata, nëse jeton ende, mund të gjendet në Angli. Për të folur pikërisht për këtë rast dhe për këto risit e fundit, për ngjarjet e fundit të kësaj historie, ne do të kemi dy të ftuar që vinë në studio. I pari që do të vinë në studio është drejtori i përgjithshëm i Qendrës për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri, CRCAS, Altin Hazizaj, dhe moderatorja e programit Pa Gjurmë, gazetarja Odeta Dume, e cila e ka ndjekur këtë histori prej disa kohësh. I presim të dy në studio për diskutuar për këtë histori. Mirë se erdhët. Odeta, mirë se erdhët. Kënaqësi të kam këtu Altin, mirë se erdhët. Ulemi më një herë për të folur për këtë histori e cila sërish e ka sjellë në qendër të vëmendjes vet Bleona Matën, vajzën e vogël e cila sot mendohet që duhet të jetë 16 vjeç. Familja e saj ka vazhduar kërkimet gjatë gjithë këtyre viteve, për 10 vite rresht, duke kërkuar, duke pretenduar, duke hedhur pistat e veta, por që ende s'ka asnjë lloj lajmi për të personalisht. Ama kërkimet duket se kanë rifilluar. Duket sikur është çelur një dritare e re dhe që jep shpresa për gjetjen e saj, për të kuptuar më saktë fatin e Bleona Matës. Ne le të sjellim fillimisht një sër që kemi përgatitur, është një përmbledhje e historisë së saj, çfarë ka ndodhur momenti i zhdukjes së saj në një mal të Kuksit, në momentin kur ka ndodhur, ajo ka qenë e shoqëruar atje me 5 kushërirat e saj, të cilat nuk din, gjithashtu kanë deklaruar që nuk din asgjë, në lidhje me momentin e zhdukjes së saj, momentin final të zhdukjes së Bleona Matës. Shohim historinë dhe kthehemi në studio. Areve të cilat ishin me Bleonën atë ditë. 6 vjeçarja u është shprehur se donte të ngjitej në kullot, ku ishte dhe halla e saj. Unë e di se ishin duke luajtur në oborrin e shkollës dhe erdhi xhamia dhe e mori. Ajo ishte të fusha, ishte të lujt me vlaun e saj. Unë e mora për në shpi, nuk e mora për sipër, ajo ka dasht në ardhë, për në madhë, në pyti për halën edhe e mora. Bleona kam bëritur në kullot, ati është pritur dhe është ushqyer nga hala e saj Alketa. Si pas dëshmive, kjo e fundit është shkëputur e para nga grupi i vajzave, duke hyrë në thellësi të pyllit për të marrë bagëtit nga kullota. Kishte ftohtë Bleona, një në gjupin si e pata veshër bluzën, e mbulova në krapo, nuk ja vesha vetëm shtu ja hodha. Një gjup tjetër atë ulam poshtë,
edhe shkova të kthea lopët. Të njëjtën gjë kanë bërë më pas edhe katër vajzat e tjera, secila për atë pjesë të tufës që i përkiste, duke lënë kështu vetëm Bleonën e vogël. Fati i 6-vjeçares Bleona Mata, e zhdukur pas një gjurmë prej 2010-s, vazhdon të mbetet ende sot një mister. Koha e gjatë që ka kaluar, duket se e bën edhe më të vështirë zbardhjen e këtij krimi të rënd. Të shumta kanë qenë pistat e hetimit, të ngritura her pas here në vazhdimsi përgjatë këtyre viteve. Dyshimi kryesor çon në rrëmbimin e kësaj vajze, ndoshta për ta çuar fillimisht në Maqedoni, që është pikërisht dhe pika më e afërt kufitare e fshatit Zapot, i cili ka një numër të vogël banorësh. Dëshmi të ndryshme dhe të shumta kanë shkuar në programe të cilat kanë në fokus kërkimin e njerëzve të humbur. Redaksinë e emisionit Pa Gjurm kanë bëritur vazhdimisht dëshmi të ndryshme, ku disa pretendojnë se Bleona ndodhet në Maqedoni, të tjerë dëshmojnë se ndodhet në Itali, ku dhe shfrytëzohet nga një rjet prostitucioni shqiptar, e disa të tjerë e çojnë vëmendjen në Londër, ku dëshmojnë se e kanë parë Bleonën tashmë të rritur, madje pretendojnë që kanë edhe foto të saj. Nëna e Bleona Matës, Bukurie Veizi, nuk ka ndalur në asnjë moment kërkimet për vajzën e saj, duke bërë publike vazhdimisht detajet të reja lidhur me vendin se ku mund të ndodhet Bleona, duke mos u dorëzuar në asnjë moment dhe me besimin dhe lutjen e nënës duke shpresuar që një ditë do të mund të atakoj vajzën e saj. Por nuk mund të themi të njëjtën gjë për Zamir Matën, babain e Bleonës, ish bashkëshortin e Bukuries, i cili jeton aktualisht në Itali, dhe jo vetëm që nuk është interesuar për zbardhjen e rëmbimit të vajzës së tij, por ka shkëputur lidhjet edhe me familjarët e tjerë të tij. Një ngjarje e komplikuar dhe tronditëse, për të cilën ende sot nuk kanë mundur të zbulohen gjurmë konkrete apo fizike, dhe pse hetimet nuk janë mbyllur gjatë këtyre viteve, duke e bërë kështu një nga rastet më të vështira dhe më të ndërlikuara, sa u takon karakteristikave të personave të dyshuar për dijenim mbi faktet, e më tej për implikim në fatin e vajzës. Ky fat tashmë është haptazi i lidhur ngushtë me një rëmbim apo krim fizik, e vërteta e të cilit shpresojmë të zbulohet sa më parë. Kjo ishte historia e dhimbshme, sa herë që e dëgjon është e papërballueshme. Imagjinoj betejën e një nëne e cila lufton për të mësuar fatin e vajzës së saj. Me siguri shpresa më e madhe është që Bleona Mata të jetë gjallë apo jo. Urohet pra kjo. Ti ke vazhduar Odita në programin tënd, që është një vazhdim, kam përshtypjen një programi të ngjashëm që është bërë më herët, madje edhe në inserte që ne shfaqëm, kishte momente të ndjekjes së kësaj historie vite përpara ku ti ke qenë pjesë e tij dhe ke ndjekur edhe personalisht dhe tani vazhdon sërish me historinë e Bleona Matës që ti vazhdon e ndjek në Pa Gjurmë. Si ka rritur ngjarje? Çfarë ke kuptuar ti herë të fundit që ke trajtuar këtë histori? Vajza është rrëmbyer, të paktën në ngjarja është rrëfyer gjatë në emisionin Pa Gjurmë nga nëna e saj, zonja Bukurie. Vajza para ditën e 22 maj të vitit 2012 ka qenë në qendër të fshatit Zapot, së bashku me vllajin e saj, kanë qenë duke luajtur, ka qenë një vajzë me emrin Qamile, pretendon nëna që është kushërira e tyre, e ka marr vajzën nga qendra e fshatit edhe më pas e ka çuar në malin, pikëllim të këtij fshati Zapot në Kukës. Aty kanë qenë në prani edhe katër vajza të tjera. Një prej tyre është dhe halla e Bleonës. Pra kanë qenë pesë vajza të rritura dhe Bleona e vogël 6 vjeçare. Të pesta vajzat bien kushërir me Bleona Matën. Dhe çuditërisht, asnjëra prej këtyre pesë vajzave nuk e pa Bleonën. Çfarë ndodhi me Bleonën? Ato janë pyetur gjatë edhe nga policia në atë kohë dhe të gjitha kanë deklaruar se janë larguar në atë moment. Kanë qenë me bakti, dikush është larguar për të kthyer baktit dhe asnjëra nga pesë vajzat nuk ka arritur qoftë policia të zbulojë diçka se çfarë ndodhi me Bleona Matën. Nëna e vet dyshon dhe dyshon fort se vajza u rrëmbye në 22 maj pasi ai mal të lidh me Kosovën, me Maqedoninë, shumë afër dhe mendon që vajza ka kaluar në Kufi, ka kaluar në Kosovë apo në Maqedoni. Mirë, si është e mundur që hetuesia të mos arrijë dot të zbulojë nëse ato pesë vajza dinë të njëjtë vërtetë që nuk e thon. A është kaq e vështirë për hetuesinë të arrijë të zbulojë diçka të tillë? Se ato duken, nuk kanë qenë në një moshë të madhe, apo kanë qenë të vogla dhe ato në atë kohë. Kanë qenë të rritura. Mbi 18, mbi 18 vjeç. Kanë qenë të rritura, mbi 18 vjeç, po. Dhe mund të arrijnë ta manipulojnë këtë situatë, le të themi. Nëse ekziston, qëndron kjo pistë gjithmonë. Por derisa kanë kaluar kaq vite, i bie ta kenë manipuluar mirë.
pasi është parë atë ditë që një djalë i veshur me të zeza është ngjitur lart në mal dhe nëna dyshon, ka hedhur pistën, ka thënë një emër, Begzimisa quhet ai person që dyshohet dhe ky është daja i Qamiles, i vajz një prej vajzave. Pra dyshohet që daja i kësaj vajzës, që prapë ky bie tjetë kushuri i Bleonës, mund ta ketë rrëmbyer vajzën, se ky djalë ka shkolluar në Kosovë, ka mbaruar për mjeksi dhe mendohet që vajza mund të jetë trafikuar. Flitet për organe dhe shumë e rëndë, po t'i themi të gjitha, pra dyshohet, ka shumë dyshime, por policia nuk zbardhi asgjë rutinë. Gjithsesi si gjithë këtyre 10 viteve s'ka pasur asnjë lajm në këtë drejtim. Altin, edhe ju e keni ndjekur apo jo me qendrën tuaj të mbrojtjes së fëmijëve të humbur? Po, ne kemi ndjekur më shumë në sensin që të shpas së kërkimit që i themi, dhe njëkohësisht të asaj që koordinimit me partnerët të huaj në këtë fushë kuptohet. Për të shikuar gjithmonë nëse këto pistat, për shembull Italia, Maqedonia ose Britania e Madhe, janë pista që mund të prodhojnë ose mund të gjejnë. Tani shikoj, deri tani kërkimet për Bleona Matën janë bërë vetëm në nivel kombëtar, pra vetëm brenda për brenda vendit ton apo jo. Edhe në nivel ndërkombëtar? Jemi shtrirë tashmë, kemi kaluar kufirin e Shqipërisë. Të paktën edhe Altini për të deri tani në Itali, në Kosovë, Maqedoni, kemi nisur tashmë me Britaninë e Madhe një lidhje me. Po, që do të flasim më gjatë me Altinin. Pra ka nisur tashmë kërkime në mënyrë intensive, pas asaj foto që realisht na ndihmon shumë në punën tonë. Po, ja do ta tregoj Altinin për këtë. Unë thashë diçka, ke bërë një pyetje që quhet pyetja 1 milion, siç i thonë. Në kuptimin e hetimit. Rastet e tilla ndonjëherë janë vërtet shumë të vështira për të gjetur vërteta dhe duhet kalojnë vite e vite e vite të tëra derisa të dalë vërteta. Dhe këtu marr për shumë rastin e vajzës britanike, Madeline, që ka qenë është një ndër rastet më tipike të humbjes së fëmijëve, a e mund të jetë rëmbyer, që kanë qenë bashkëpunim në Portugali dhe zhdukur dhe nuk dihet se ku është. Dhe prapë në Britani, ata çdo vit shpallin një procedurë të re kërkimi për këtë vajzë. Në Amerikë, që ka shumë rast kuptohet për shkak të numrit popullsisë dhe territorit, ka qenë një rast më të famshëm për shembull që nuk po më kujtohet emri i djalit, ishte zhdukur prej 30 vjetësh, ka qenë fëmia e parë që është përdorur në atë që quhet kartoni i qumshit. Fotoja e tij është vendosur në kartonin e qumshit në Amerikë. Dhe ka qenë rasti i parë edhe një fëmijë që kërkoshte në mënyrë publike dhe e kanë gjetur përpara një viti kur personi që e kishte vrarë doli publikisht dhe pranoi që e kishte vrarë, pse e kishte vrarë, e të gjitha këto gjëra. Do të thonë, asnjëherë nuk e dimë historinë e fëmijëve, dhe ky të le të themi të humbur, dhe ky është fakti pse çdo vit, jo Bleona, por shumë raste të tjera, ne duhet çdo vit ti kërkojmë, ti rikërkojmë, sepse në fund të ditës ka një person që pret për ata. Është një nën, është një baba, është një vllaz, do të thonë, pamjet janë vërtet shumë prekse. Dhe në këtë aspekt, unë do thosha që të paktën ne, si shoqëri civile, kemi për detyrë që asnjëherë mos i harrojmë këta fëmijë. Kështu që më thonë, në qoftë se kam një thirrje, vërtet dua ta bëj është që për çdo fëmijë të humbur, asnjëherë mos i harrojmë. Më thonë, kjo është thirrja kryesore. Për sa i përket punës, flasim pak për identitetin e Bleonës. Po, si arriti dhe u realizua? Kush e mori përsi për kush e realizoi? Në bashkëpunim me kë? Ne kemi atë realizuar në bashkëpunim në fakt me Qendrën Globale të Fëmijëve të Humbur. Pra ka qenë një iniciativë juaja për të realizuar identitetin e saj. Më thonë, shumë shkurtimisht. Ky është identiteti, me që jemi duke e parë dhe sapo u shfaq. Pra, imagjinohet që Bleona Mata, nëse do të jetë ende në jetë, pra është pikërisht në moshën 16 vjeçare do të jetë kjo. Mund të jetë shkurtë, mund të jetë flokë më të gjatë, më thonë mund të jetë se ka disa elemente që mbasi njerëzit nuk do të marrin shabllon, se ka një bluzë të veshur jeshile, po mund të jetë kuqe, mund të jetë verdh, më thonë asnjëherë nuk i dihet, por që të paktën pamja, syt, veshët, buzët, hunda, më thonë, ato që janë tipare tipike që na identifikojnë si njerëz, janë të rëndësishme që të mbahen në mend. Në këtë kuadër, fotoja, ajo që mund të quhet imazhi i ri, ky quhet imazhi i ri i progresuar. Është prodhuar në mënyrë elektronike nga ekspertët më të mirë të FBI-t në Amerikë, nëpërmjet Qendrës Globale të Fëmijëve të Humbur. Tani bashkëpunimi është i tillë që ne kemi qenë të ftuar në Spanjë në fund të dhjetorit, ku bëhet takimi i të gjithë rjeteve globale të fëmijëve të humbur dhe të personave të humbur në fakt. Dhe aty na është prezantuar si teknologji e re. Dhe kanë ardhur dy ekspert amerikanë, të cilët prezantonin si funksionon, sa kohë duhet. Dhe për imazhin e Bleonës dashur 3 javë punë që të arrijnë ekspertët
Dhe ajo që është rëndësishme është e tillë që nuk është thjesht një imazh progresiv i Bleonës, sepse ata kanë kërkuar që të kenë imazh edhe të prindërve, të prindërve dhe të vëllait të Bleonës. Pra do thotë, janë marrë në konsiderat të gjitha imazhet derisa është arritur në imazhin progresiv të Bleonës. Më i mundshëm, le të themi me Bleonën 16 vjeçare. Pa diskutim. Kjo në këtë aspekt për neve... Dhe ndërko, lajmi tjetër është që policia britanike, së bashku me mediat me BBC-në, kanë marrë përsi për rifillimin e kërkimeve në Angli. Pse mendohet në Angli? Ka një pis të rëndësishme në Angli, mendohet që mund të jetë edhe kjo variant, pra që Bleona Mata mund të sot mund të jetoj në Angli? Edhe për para se të fillon të emisioni pa gjurëm, kishte informacione në na e vetë që Bleona mund të ishte dërguar në Britaninë e Madhe. Edhe kur është trajtuar rasti në televizionin tonë, kanë ardhur shumë informacione që ajo mund të ndodhet në Britani, madje që mund të jetë lënë në jetimore, dikush thotë është birësuar, dikush thotë i është një familje shqiptare nga Maqedonia që e mban vajzën, që e ka birësuar, ka shumë informacione në Britaninë e Madhe. Dhe kjo ishte arsyeja që të bësh ky bashkëpunim me këtë media, pra me BBC-n, ku të publikohet rasti i Bleonës. Edhe aty dhe shpresoj. E qartë. Dhe si u arrit ky bashkëpunim edhe fakti që ata morën përsi për pikërisht rifillimin e kërkimeve për Bleona Matën dhe jo ndoshta për dikë tjetër? Pak, do thosha indirekte, por besoj që është shumë pozitive. Më thonë, kur ka dalë aq mundi që imazhi i ri Bleonës, ne automatikisht kemi njoftuar së bashku me rritin global të fëmijët humur, kemi njoftuar policinë britanike dhe qëndrën respektive, që është partnera jonë, të personave të humbur, se në Britani që për personat e humbur. Në momenti që ka dalë identikiti, është të rënda kor që në fillim të kësa jave, më duke filluar nga e hëna, ata dhe shpalli në kërkim në Britani. Kjo thot që në të gjitha database-et policore, në të gjitha databazat e personave të humbur, në gjitha të bazat e personave që kanë hyrë ose kanë dalë në Britani, ata me këtë imazh mund të bëjnë kërkime elektronike që quen. Pra do të duke vendosur ato tipare kryesore të personit, do thotë, e ke parasysh më thënë se janë specifike largësia syve, largësia gjerësia, raportet naturale, themi, ata kanë mundësi që të shikojnë databazën e tyre. Për pos kësaj, ne pjesë e rritë global të humbur, për të shpeguar pak, është fakti që të gjitha kompanit më të njohura globale në botë janë pjesë e rritit. Jo në kuptimin si antare, por pa diskutim marrën pjesë në këto mbledhje tona. Pjesë, ose më saktë, në këtë diskutim, ka hyrë pak edhe Amazon.com. Më thënë, është kompania... Edhe Amazon.com? Edhe Amazon. Kompania e madhe, po? Kompania e shqitjeve, është kompania me madhe globale e shqitjeve. Po, ajo si ka ndërhyrë? Sepse... Si mund të bëjt pjesë e kësa historie? Më thënë, ne kemi marveshje me... Për momentin Shqipërit pakten, vetëm e Facebook-un, po dhe ma ta do të bëjt marveshje. Marveshja existon për shkak të rritit global. Amazon, sepse ata përdojnë inteligencën artificiale, kuptohet për qëllimet e tyre të shqitjeve. Por, me qënës është një teknologi që ata e kanë tashmë, dhe qëtë teknologi, më thënë, ajo qëtë inteligenca artificiale, ata duan që ta përdorin, thash, për posë qëllimet e tyre për shqitje, ta përdorin dhe për qëllimet se jo pozitive. Dhe da bezi tyre dhe të gjigandë i personave. Ata përdorin teknologjin në përmjet internetet. Që thotë, momentin që ne që të gjithë, ose hedhin foto tona, ose na i hedhë dikush tjetër, marim rasin, jemi të programio në fund të ditës, dë hedhësh 2-3 foto. Ata kanë aftësin që të gjurmojnë të gjitha fotot që idhen në internet, në përmjet programit të tyre të kërkimit, në mënyrë për të shikuar që në rasin Bleonës, a ekziston një imazh i cili përputhet me këto karakteristika që ka fytyra Bleonës, me imazhe, fotografi të hedhura në internet. Pra, nuk ka të bëjmë vetëm me Facebook, nuk ka të bëjmë me të gjitha rjetet, ose gjitha faqet, ekziston sot online. Dhe në parim ata kanë diku tek 2 miliard persona të identifikushëm, që thonë. Pra, thotë që mjafton po e marë si shëmbë, të vendosin foton time, automatikisht në këtë 2 miliard unë dalë aty i përshirë. Që do të thot që ka një probabilitet shumë të madhë që do të thot që ka një probabilitet të për të madhë. Dhe Amazon është duke bashkëpunuar me BBC World, në fakt në një program specific që ata kanë për teknologjirë. Dhe, me qënëse është teknologjire, se që ta është teknologjia për zhvidimin e këtë imazhë është teknologjire, ata duan të bërë një program edhe për teknologji nga njëra anë, sepse është vërtet diçka që quhet arritje, po nga tjetër, teknologjia në qëfë se nuk i vlen njerëzve,
për çfarë duhet. Kështu që në këtë aspekt, historia Bleonës ka përqen historia e parë e një fëmije që në nivel global do të kërkohet. Dash nga Amazon, sepse ata do kenë një intervistë në program, dash nga policia britanike, dhe ata do kenë një intervistë në këtë program, dhe sigurisht ka dhe pasaj një ndërhyrje edhe nga Shqipëria. Dash me imazhe, dash edhe me mesazhe dhe me të gjitha. Ne falenderojmë shumë Altinit. Shumë shpresë, shumë shpresë e gjithë kjo kontributi i Altinit, i CRCA-s patjetër. Është i CRCA-s, nuk është imi personal, pa diskutim ka një person që ndron mbas çdo zyre kur i thon mbas çdo veprimi, por që kjo është diçka institucionale, më thon. Kemi mundësinë dhe un jam vërtet krenar që kemi mundësinë të përdorim teknologjitë më të mira, industritë më të njohura, siç janë industria e internetit dhe këtyre kompanive globale, dhe njëkohësisht do thosha media globale më së fundi për fëmijët shqiptarë. Dhe unë mendoj që kjo është arritja. Le të shpresojmë, le të shpresojmë që pas gjithë këtyre kërkimeve të dalim një të vërtetë, se në fund të ditës nuk është thjesht sensi që po kërkojmë Bleonën, po është të gjem Bleonë, dhe unë këtë dua të shikoj si rezultat po fundit. Edhe metodat e kërkimit të rutina, unë në bëj një krasim, kanë ndryshuar, kur punoja në një program tjetër më njerës të umbur, ne kërkonim në format të tjera. Sot, teknologjia ka hecur shumë për para dhe mënyrën e kërkimit është e vërtet, në ndimon shumë. Ne kërkimet për Bleonë do të njësim pikrisht me këtë foto tashmë, jo me foton e vogël që është me dy pishtaleca aty, por me foton që është realizuar. Ne kemi marrë një intervistë të vogël, le themi, nga largë, ajo banon në Kukës, mamaja e Bleonës, por gjithë si ka një mesazh të vogël, edhe për faktin që ka ndodhur këto risi, le themi, tashmë në historinë e kërkimit të Bleonës, japin shumë shpresa në këtë rast, ajo vazhdon sërish bën thirrje për gjetjen e së vërtetës edhe gjetjen e vajzës së saj. Le ta dëgjojmë çfarë thot mamaja e Bleona Matës, e ndjekim. Përshëndetje Rudina, të falenderoj ti dhe safin tuaj dhe falenderoj edhe Zotin Altin Haziza që bërë një punë të pamundur për entitetin e Bleonës dhe të shiri së shpejti a jetë rëthet pranë gjyrit familjar, pranë nanës, pranë vajtë, pranë të gjithë atyre që e duen me gjithë zemër. Dhe i kisha po thirrje shtetit, na imë të një nane, që 5 vajzat, kriminelet e Bleonës, po rrinë të lira dhe nuk po torturohen nga policia, as nuk po thirren nga ana shtetërore. Unë i bëj thirrje si nan që të 5 kriminelet janë dëshmitarët e vajzës time. Ju falenderoj gjithë mediat dhe gjithë organet kompetente të bëjnë një punë të përbashkët për gjetjen e Bleonës, sepse ajo na mungon shumë. Është 9 vite që nuk dim gjën se ku ndodhet Bleona Mata dhe si ndihet ajo sot në këtë morgë. Ju falenderoj të gjithë dhe të bëjmë të pamundërën për kthimin e Bleonës, të bashkohemi gjithë së bashku dhe të bëjmë një thirrje si shteteve ndërkombëtare dhe shteteve tona për bashkimin sa më të shpejtë të Bleonës. Ishte mamaja Bleona Matës, zonja Bukurie Veizi. Kanë dy mbiemra të ndryshëm, sepse pas humbjes Bleonës është divorcuar. Kanë pasur konflikte në familje dhe është divorcuar Bukurie Mata, që ta shkumba mbi emrin e vajzërisë Veizi. Dhe babai, me sa diun, më duket nuk jeton në Shqipëri, është larguar? Jeton në Maqedoni, ka nisur një jetë të re, ka kryuar një familje të re, unë kam bërë të pamundurën të lidhem me babai në Bleonës, qof dhe një mesaj si baba, dhe më habit, sinqerisht, Rudina, nuk pranon në mënyrë absolute, të japi një mesaj për vajzën, që të bëjë thirje atyre njerëzve që e kam parë, din të vërtetën, nuk pranon, dërsa babai ti pra gjyshi Bleonës, për herë është i gatshëm të japi intervista, kurse babai biologjik i Bleonës, jo, asë njëherë. Alti? Ka të sa shpegim psikologjike, në fakt, mënyra se si në reagojmë si njërës, ndo njërës ajo loj më thonjë zapë dhe më arrese, që o thotë ke nevoj të mbyllësh të qka. Ta mbulojmë. Ashtë ta mbulim, në fakt, se nuk është mbyllë, asë njërë nuk është klojshë, që i thonë. Si që ka njërës që asë njërë nuk mbasin shpresën, besimin dhe është rasti i nënës. Si që është luftarake, një në unë uroj që në gjdo moment tjetë e tilë, vërtet, se unë them që është pa paraqitur pjesën mashkullore, ka plot babalar që i duan fëmijët e tyre, se në fundë disë nuk kam që ti bëjnë për atë punë, më thëmë, po që mos javim pa konotacion, si ku vetëm gratë duan fëmijë dhe burat nuk i duan. Ka plot bura që i duan fëmijët e tyre, shumica për atë punë, dhe rritja e shëndeshme pa diskutim është kur në fundë disë një njeriu ka dashurin familjen e vetë. Është normale në mardhënjet
edhe në Amerikë, edhe në shumë vende europiane, kur një fëmijë humb në familje, përgjithsisht pjesa më e madhe e familjeve janë të divorcuara. Nuk qëndrojnë bashkë për një kohë të gjatë. Më thënë, po ti shkosh dhe në Amerikë, shumë se familjeve... Janë drama që nuk përballohen. Janë drama, e ti pse se shikon, do s'do, ti shikon fajdhet e vetja, shikon fajdhet e partneri jotë. Do s'do, ti do shikosh fytyrën e fëmijës tënë dhe partneri jotë, partneri jotë. Pra, ka shumë shkaqe pse njerëzit preferojnë që atë luftën e tyre... Mënyra ndoshta edhe për ta mbuluar, pikërisht pra, për të gjetur një lloj prehjeje, është vetëm mënyra ndoshta... Ajo është një zgjidhje që nuk duhet paragjykoj, psikologjike, nuk duhet paragjykoj askënd, se ne jemi në pozita shumë të rehatshme, nuk na ka humbur kush, uroj që asnjëherë mos humb asnjë fëmijë, asnjë rritur, dhe nuk do të desha që të gjykoj askënd, dhe mos askush mos ishte në pozicion vërtet. Dua të jap një informacion, nuk e di në fakt, më korrigjon ose nuk është i saktë, por gjithsesi sipas të dhënave zyrtare të policisë së shtetit, gjatë 3 viteve të fundit, numri i fëmijëve të humbur në Shqipëri ka arritur në 365 fëmijë. Prej tyre, 353 janë kthyer sërish pranë familjeve të tyre. Ndërkohë që 12 prej tyre janë ende në kërkim policor. Është vërtet. Besoj që e gjithë kjo teknologji tashmë edhe ky precedent që po krijohet me Bleona Matën ka vështirësi që do të vinë në ndihmë shumë e shumë rasteve të tjera tashmë apo jo. Shikoj, në fakt policia shqiptare ende nuk ka arritur në atë nivel për të kuptuar edhe rëndësinë e teknologjisë. Teknologjia nuk përdoret vetëm për gjetjen e fëmijëve, por edhe për mbrojtjen e fëmijëve kur ata janë të pasigurt në internet, për shembull. Sepse sot një pjesë e mirë e krimeve, e gënjeshtrave, mashtrimeve ndaj fëmijëve, po ndodhen në internet, nuk po ndodhen jetë përditshme. Një telefon e kemi gjithë me vete, është shumë lehtë të manipulosh fëmijën me telefon. Dhe policia shqiptare është goxha mbrapa në këtë drejtim. Ne kemi kërkuar atyre që në fakt të ngrenë një departament të gjerë, të zgjeruar, ka një të vockër për të zgjeruar për të gjitha ato krime kibernetike dhe këtu do të hynë edhe rasti Bleonës sepse ka të bëjë me teknologjinë. E dyta, po të shikojmë sektorin që ka në policia, që ka policia për sa i përket fëmijëve, është një sektor shumë i vockël. Më thënë janë 3 persona, 4 persona që merren me trafikimin e fëmijëve, mbrojtjen e fëmijëve nga dhuna e të tjerë. Nuk mundet një sektor me 4 persona, me 5 persona që të mbrojë afërsisht mos gaboj janë 700 ca mijë fëmijë në Shqipëri, të cilët gjysmën të cilëve thonë janë të dhunuar në familje, gjysmën të cilëve thonë janë të dhunuar në shkollë. Dhe pa diskutim janë të ekspozuar në të gjitha këtyre elementeve rëmbimit dhunës seksuale, dhunës fizike. Pra, në këtë aspekt do thotë që policia shqiptare ende nuk e ka kuptuar. Është vërtet se policia uniforma blu janë aktiv, të kurisë të vërtetës. Unë e krahasoj me vitën përpara. Nemi takuar me policinë përpara afërsisht 2 javësh. Duam të rinë në shkruajmë një marrëveshje të vjetër që kemi pasur për fëmijët e humbur dhe në fakt kemi kërkuar një zgjerim të kësaj marrëveshje për të përfshirë dhe dhunën seksuale, sepse rastet shpesh humbja një fëmijë përgjithsisht ka një lidhje me dhunën seksuale, përgjithsisht. Kështu që ne duam që të jemi së bashku me policinë të punojmë. Ajo që unë do të them për policinë, ama dhe të dalë fjala jota. Nga të gjitha institucionet me të cilat ne punojmë, kur vjen puna për korrektësinë e institucioneve, policia është gjithmonë numër 1. Do thonë kanë një korrektësi dash mbase gradë, ata nuk e di se si, domethënë, që është ndryshe krahasuar me pjesën sociale, nga cila ne vim, raportojmë raste të fëmijëve dhe ti dërkohë merr përgjigjen ose s'e merr përgjigjen asnjëherë. Mi që jemi këtu, duat kujtojmë edhe njërë numre telefonit Altin, është 116-111 numre telefonit, në cilin mund të telefononi. Êshtë falas, dhe ka dhe një numër të dytë. Për të gjitha raset e fëmive të cilët... Për të gjitha raset e fëmive. Po, edhe vetë fëmijët mund të marrë në këtë numër telefoni. Dhe shumës raset janë fëmijët. Janë fëmijët. Në 83% e telefonatave në alo, janë nga fëmijët. Nuk janë nga triturit. Dhe ka dhe një numër të dytë, që është 116-000, që është specifike për fëmijët e humbur. Kjo thot, je fëmi ke humbur me në telefon këtë numër, edhe numërin tjetër s'ka problemë, e njëta linjë është, njëti staff është, ose si, po kjo është specifike, sepse ne e dim që automatikisht është një humbur ai që ka marrë telefon. Falenderoj shumë që ishtë këtu, falenderit për gjithë shka ndatë sot me ne, edhe juroj punë të mbarë, në të mision tuaj. Ne kemi publicitet, takomi pas pak.